mbrëmë të ndëruar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin e shëndetit. Është ky emisioni i cili vjen për kënaqësinë tuaj në çdo të mërkurë në mbrëmjen e orën 20:45 minuta për të diskutuar tematika të ndryshme të cilat lidhen me shëndetin e njerëzit kryesisht, duke u ndalur gjithmonë tek pikësynimi kryesor që është më rëndësishme që ne ta parandalojmë ose mundje se sa ta kurojmë ato. I përshëndet të gjithë shikuesit tanë të rregullt, cilët po na ndjekin live në ekranin e Star Plus, por gjithashtu edhe ata që janë pjesë e rrjeteve sociale dhe në faqen tonë zyrtare në Facebook mund të na ndjekin dhe sigurisht të na dërgojnë komentet e tyre. Për mbrëmjen e sotme ne kemi përzgjedhur një tematikë e cila është më aktuale, praktike dhe që në fakt haset shpesh në jetën e përditshme. Bëhet fjalë pikërisht për dhimbjet e shpinës dhe të qafës tek fëmijët. Çfarë ne duhet të dimë për të? Në fakt këto dhimbje nuk është se prekin vetëm fëmijët, por edhe të rriturit. Megjithatë ne kemi përzgjedhur që të fokusohemi tek kjo grup mosh, duke qenë se ata janë edhe më të lidhur me teknologjinë dhe kjo ka bërë që zakonisht të kenë edhe probleme më së shumti. Për të diskutuar me mua në lidhje me këtë tematikë, un kam derin të kem të ftuar në studion e emisionit të shëndetit Fation Broci, fizioterapist. Mirëmbrëma Fation dhe mirë se erdha. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Në fakt, për realizimin e emisionit të sotëm, kam marrë një spunto nga një lajm i cili është realizuar pak ditë më parë nga redaksia e televizionit Star Plus, ku ju keni diskutuar paksa në lidhje me se si po shtrembërojmë qafën apo edhe shpinën tek fëmijët. Është një problematikë, kam përshtypjen mjaft shqetësuese, apo jo, e ditëve të sotme? Absolutisht, sidomos me përdorimin e tepër teknologjisë që po bëhet ditë sotme. Problemet e shtytës kurrizore tek fëmijët tash më tepër, edhe tek të rriturit, por sidomos tek fëmijët janë rritur jashtëzakonisht shumë. Dhimbjet e shpinës, problemet që fillojnë tek qafa, tek mesi janë rritur tepër. Tepër e frikshme është që mosha po ulet gjithnjë më tepër. Mosha e fëmijëve, të cilët fillojnë dhe kanë ankesa për pjesën e dhimbjeve të shpinës, është gjithnjë në ulje. Po. Në fakt nuk do të lëtë që të vesësh më shumë, sepse vetëm për pak minuta ne do të njekim një insert të shkurtër, duke qenë edhe një përmbledhje gjithashtu e lajmit të transmituar pak ditë më parë në Star Plus. Do të shohim këtë insert dhe do të rikthehemi më një herë në studio për të diskutuar mbi problematikat kryesore. Përdorimi i tepërt i telefonit tek fëmijët është rrit një mas të frikshme, edhe pasojat që është të sjell tashmë janë shumë të mëdha, sepse shohin fëmijët në mosha shumë të vogla, shumë të reja, edhe mosha edhe 12 vjeçare, të cilët kanë sjellje tek qija në posturën e tyre. Problemet më të mëdha janë deformimet që sjellin me kalimin e kohës, sepse një përdorim për më shumë se sa 40 minuta i telefonit sjell kontrakturat sjellin kur janë shumë të shpeshta, sjellin probleme më të mëdha që sjellin edhe devijime, rritje të kifozës, mbledhjes përkulës trupit përpara dhe në raste më të këqija, më ekstreme, shkaktojnë skolioze, të cilat janë devijime anësore ose rrotulluese të shtyllës kurrizore, të cilat në raste më ekstreme sjellin lodhje, vështirësinë frymëmarrje, kputje, ulje të tafsisë për qëndrimin të fëmijës, pra gjitha nisin si shkak i përdorimit të telefonit, uljes sepse shkojnë rrjetoj rritja e orëve që kalohen para telefonit, ul minutat ose orë që bëhet aktivitet fizik. Kur nuk bëhet aktivitet fizik, rriten problemet tek fëmijët, jo vetëm tek fëmijët, por edhe tek të rritunit. Mbas të asaj që ne shohim për ditë është e frikshme shifrat e fëmijëve, numrat e fëmijëve që rriten me problemet e shtyllës kurrizore. Fatkeqësisht mosha vjen gjithnjë duke ulë, sepse fëmijët fillojnë shumë herët përdorimin e telefonit në mënyrë të pakontrolluar. Banqysh moshën ndoshta 2-3 vjeçare rrin me ortana para telefonit, çka sjell sjellje jo të përshtatshme të kolonës, sepse kolona jon ka disa harqe që janë në mënyrë harmonike përbajnë shpërndamjen e peshave të trupit në momentin që kalohet caku, thonjza, ose kur rrinë, ma tepër se shduhet në pozicione të gabume, sepse telefoni shtën të një e rritu në afërsisht 27 kg pesh koket tek moskvit. Pra, imaginoni moskvit e qafës që të mojnë 27 kg ma tepër vetëm prej përkullis e koks për para.
këtu kena të bëjmë me një skolioz 24.9 grad. Kjo është një devijim. Atëherë shtylla kurrizore duhet të vazhdojë të jetë e drejtë nga poshtë. Në këtë plan duhet të jetë e drejtë. Në rastin konkret shohim që ka një devijim në formë S të shtyllës kurrizore, e cila shkon deri 25 grad. Që është shumë problematike. Skoliozat jo problematike quhen skoliozat deri në 12 grad. 12 grad. Edhe sipër shkojnë në probleme dhe skolioza shumë serioze sepse shkaktojnë lodhje, këputje, vështërsim frymëmarrje, mungesë përqendrimit, fëmia nuk është aktiv sa që ka qenë më përpara, por jep edhe dhimbje të forta shpinës. Në qoftë se rasti konkret nuk ka përmirësim me 25 gradë, me anë fizioterapisë, atëherë detyrohet edhe mjeku specialist të japin këshilla për të vendosur bust i cili pengon lëvizjen dhe imobilizon kurrizin e pacientit. Fëmijëve këshillohet që të bëjnë sa më shumë aktivitet fizik edhe të shpenzojnë kohë me prindërit, jo me telefonin. Kështu të dashur shikues edhe këtë insert, në cilin në fakt Fationi na shpjegoi paksa edhe në lidhje me skoliozën edhe devijimet, në sa gradë shkojnë, kur është normale dhe kur mund të themi që kemi të bëjmë me një deformim që është serioz. Do të diskutojmë ndoshta pak më vonë këto pjesë, por fillimisht jemi të interesuar të dimë se çfarë janë dhimbjet e shpinës. Domethënë çfarë ndodh me shtyllën kurrizore në momentin kur fëmijët, por çdo njeri fillon të ndjejë dhimbje. Problemet e shtyllës kurrizore ose dhimbjet e shpinës, por si problematik janë probleme që shkaktohen nga tensioni, rritja tensionit muskular, zakonisht që shkaqet janë nga më të ndryshme, por shkaqet më të shpeshta janë rritja ngarkesës, ngarkesa si në rastin për shembull kur fëmit përdorimi i çantave, ku çantat janë shumë të rënda, fëmit janë shumë të vegjël, muskulatura atyre nuk është e përshtatshme për majtat ngarkesë. Zakonisht këshillohet për shembull që ta dinë edhe njerëzit përgjithësi, që duhet mahet një peshë jo më shumë se 10-15% e peshës trupore të fëmis. Problemet krijohen nga spazma që krijohen muskujt, nga tezë zxatja e muskujve, nga sforcët, nga peshat e rana që përdoren, nga aktivitetet me mingar kes. Pra një fëmi që banë sport, regullisht banë sport të me mingar kes, ose një fëmi që nuk banë sport edhe po prit mas një dit banë sport, krijon që bënd të mujtun krijimin e kontrakturave ose spazmave muskulare që muskuli ngrihet praktikisht. Kjo është një prej shkaqeve më të shpeshta të dhimbjeve të shpinës, por shkaqet shumë të rëndësishme që është krijon tepër probleme janë pozicionimet, mënyra se si rrim gjatë ditës, mënyra se si bëjmë aktivitetet fizike, mënyra se si marrim një peshë prej poshtë me çu sipër, mënyra se si rrim për shembull fëmijët në banka ose përdorimi i kompjuterit e iPad-eve, tash që është edhe koha e rritjes së përdorimit të teknologjisë që edhe për fëmijët shumë shpesh edhe detyrat tashmë nuk i kanë më si dikur, por i kanë që duhet me bën kompjuter ose laptop. Është e vështirë të shmangen, po themi këtë. Është e vështirë, por duhet mu adaptu me këtë situatë të re që është relativisht e re e viteve të fundit, por duhet ndërhymje sepse problematika është shumë e madhe, dhe pasojat mund zgjasin me vite edhe trajtimi i tyre me lënë kohë është bëhe gji vështira dhe mund të sjellin probleme të cilat janë realisht të vështira për menaxhimin e rastit, janë të vështira për fëmijët, të pas parasysh që edhe fëmijët në shumicën e rasteve, sipas një studimi që është bënë në Itali nga një shoqatë e fizioterapistëve, një nër dy fëmijë që ka dhimbje nuk tregon se ka dhimbje. Edhe kjo është i fije frikshme sepse no shumë shpesh që prindë e marrin vesh të vonë për problemet që kanë. Kjo është një pjesë besoj shumë e rëndësishme, pra identifikimi kur mund të themi që po vuajnë vërtet nga këto dhimbje të shpinës. Përse nuk tregojnë? Fëmijët mund ta shohin si diçka kalimtare, po themi apo ndoshta nuk janë as të vëmendshëm ndaj këtij fenomeni. Pak është problemi sepse shumë shpesh fëmijët nuk dinë me tregu dhimbjet. Edhe kjo është një pjesë që i përket edhe prindve, të cilët duhet më pa me një sy më kritik mënyrën e qëndrimit edhe aktivitetin me pa aktivitetin e fëmijës. Fëmijët nuk tregojnë për arsye të frikës, për arsye të sikletit që kanë, për arsye se nuk dinë me tregu, por edhe nuk arrin me identifiku mirë. A i dhem, si i dhem, kur i dhem, kur nuk i dhem, sepse duke një moshë shumë e vogël, nuk kanë as perceptimin, sepse për një pjesë shumë të madhe të fëmijëve mund të jetë hera parë që përjetojnë
përjetojnë dhimbje. Sepse moshat ndahen. Dhe të që fëmija konsiderohet afërsisht deri në moshën 10 vjeç. Më ndaj mrapa është mosha adoleshencës edhe preadoleshenciale. Por kur flasim për fëmijë deri në moshën 10 vjeç, një pjesë e mirë e tyre nuk e kuptojnë, nuk e konceptojnë dhimbjen sepse nuk kanë vujt më përpara, nuk kanë pas dhimbje edhe dhimbja mesit i ndodh për herë të parë. Atyne është shumë herët. Zakonisht ne tan kalojmë një minimalisht një herë në jetë kalojmë dhimbje mesit, por tashmë mosha e përjetimit të dhimbjes mesit është shumë e vogël. Ka raste që janë edhe mosha 4, 5 deri në 6 vjeçare. Po, këtë duhet të dija. Nëse kemi një moshë fikse kur fillojnë të ndjehen për herë të parë këtë dhimbje nga fëmia, kjo është mosha 4, 5 apo? Ka raste të veçanta, por zakonisht dhimbjet në kohën që jetojnë fëmijë që kanë tendenca për të pasur probleme me dhimbjet e shpinës, me mesin ose me qafen, fillojnë diku rreth moshës 12-13 vjeçare. Por kjo moshë ka tendenca siç e përmenda për ulje, sepse përdorimi i tepërt i teknologjisë, jeta sedentare është jeta jo aktive, ku fëmijët nuk bëjnë aktivitet fizik, nuk bëjnë ushtrime, nuk bëjnë sport. Nuk angazhohen, kalojnë pjesën më të madhe të ditës ose mbi libra ose me mjetet teknologjisë, cilat janë mundem të them me bindje plot shkatërrimtare, shtyllë skurrizore, sepse janë probleme që nuk janë vetëm kur është fëmijë, por ata probleme ai fëmijë do t'i bartin gjatë gjithë jetës në rastet më ekstreme kur do të flasim më mbrapa për pjesën e skoliozave ose devijimeve që krijohen në shtyllën kurrizore. Për të vërtetën shohim edhe fëmijë që janë në një moshë shumë të vogël, ndoshta 2 apo 3 vjeçare, kur sapo kanë filluar të mësojnë edhe të flasin dhe të komunikojnë dhe qëndrojnë për minuta të tëra, mund të themi edhe për orë të tëra duke parë video të ndryshme në celular. Kjo a mund të shkaktojë pastaj apo themi të parikthyeshme, nëse vazhdon të përdoret rregullisht apo mund të jenë gjëra kalimtare. Është një problem shumë i madh. Shumë i madh sepse sjella pasojë shumë sociale. Dhe si problematik një si problematik sociale, do është shkutja e interesit të prindve për fëmijët, izolimi i fëmijëve në botën e teknologjisë, që nuk nënkupton vetëm problemet që mund sjellin me shtyllën kurrizore, por edhe problemet sociale, sepse fëmia mbledhet vetvete, refuzon përballjen me realitetin, plus që mund bëjnë prej problematikave të tjera që krijojnë pjesa e përdorimit tepër teknologjisë, por janë probleme të cilat moshën 2-3 vjeçare, zakonisht nuk ka probleme me shtyllën kurrizore, vetëm në rastet kur janë probleme kongenitale ose probleme të lindura. Probleme që tashmë me përparimin e mjekësisë, fatmirësisht edhe nga doktora që kena, doktora për të vlerësu, bëhet evidentimi i hershëm i problemeve që janë të lindura. Edhe sa më shpejt kur bëhet fjalë për rastet që janë problematika të lindura, normalisht edhe masat merren shumë më shpejt për trajtimin, sepse nuk flasim për paranalimin, por flasim për trajtimin. Në këtë raste të lindura, duke qenë se jemi këtu, a bëhen ndërhyrje kirurgjikale zakonisht? Ka raste. Në këto mosha të vogla, po. Ka raste, por jo tek skoliozat, bëhet fjalë për probleme të tjera, të cilat si tipi spina bifidus, që është një problematik goxha shpesht, jo shumë e rrallë, që aty ndërhyhet, ka raste tash me mjekësinë moderne, me modernizimin e mjekësisë që ndërhyhet edhe në fetus, domethënë kur është fëmija hala e parën në jetë në barkën e nënës, bëhet riparimi i problemit. E të ndalemi pak sa tek boshti i shtyllës kurrizore. Nëse mundemi ndoshta shumë shkurtimisht të shohim se si është ndërtimi i tij dhe pastaj kur kemi devijimet edhe çfarë, cilat janë problemet kryesore që shkaktohen. Atëherë shtylla kurrizore është e përbërë nga 32 deri në 34 vertebra. Kryesore, vertebrat janë shtylla kurrizore, është baza, është i marrë gjithë peshën e ngarkesën e organeve të trupit. Kemi përbohet nga 5 seksioni, ku filloj me pjesën e qafës, cilat janë në fërsi 7 vertebra, pjesa torakale, pjesa e gjoksit, ku është përbohet nga 12 vertebra, kena pjesën lumbare, e cila është pjesa e cila ma ngarkesën matë male, kemi edhe pjesën sakrale, e cila është pjesa e kërbishtit e cila përbën fundin e shtyllës kurrizore. Dore njës nga qafa është një pjesa më rëndësishme, do të thosha, e shtyllës kurrizore, pasi është pjesa që është më afër sistemit qendror nervos, ku afër trunit pra, që bëhet shpërndamja e gjithë nervave, ku njës palca kurrizore, formimi palces, edhe gjatë gjithë palces për cilin gjitha informacionet
për gjithë organet dhe për tëra pjesët e caktume dhe pa caktume të trupit. Qafa ka problematikat e veda, por hasen shpesh shumë problematikat e qafa, ku matë fështirat janë herë një diskale, pasi duhet me pas parasyshi gjithmonë stresi, i pari shfaqet tek qafa. Problematikat tjera me spondiliartrozën me kalimin e viteve, pa disa diagnoza probleme, diskopati që krijohen, jo vetëm tek pjesa qafës, nërto vertebrat duhet kënë parasysh që nërmjet tyne kanë amortizatorin e quimli, që janë dishet intravertebrale, ato bëjnë amortizimin e forcave dhe peshave që i bin, ato ka raste kur prej pozicionimeve të këshia, prej përdërimit të peshave të mlaja. Kjo është për shamu... Po, nëse mund të komentojmë këtë foto? Atëherë, kjo foto paraqet hernje diskale cilat janë goxha problematike. Po. Shohim një hernje në L5, në nivelin L5-1, cila është vertebra fundit lumbar dhe vertebra parë sakrale. Është po ashtu vehe të reja të pjesa L4, L5, L3, L4. Pak më sipër shohim atë që ka dhe frymit e diskut, kuptohet qartë që linja e bardhë që zbret nga sipër poshtë është palca kurrizore, edhe në bërësit të niveleve dalin edhe nervat. Për çdo nivel dalin rajt, radikse nervore, cilat janë përgjese për pjesët e caktume të trupit. Në rasti konkret kena të bëjmë L5-1, e cila duket ma agravume si situat, edhe në rastin konkret kjo mund t'japin pimje, miza, humje forcit, humje nishmëriet, tek një pjesë e caktume e kams. Zakonisht është pjesa e pulpit dhe e gishtave, të kamës. Mund të konsiderohet si një fazë alarmante kjo, apo? Te kjo rezonancë është shumë alarmante. Kemi një foto tjetër në fakt, me njëherë pas kësaj nëse dhe gjithë dhe ketë të mundur, dhe që mund të komentojmë, ndërko edhe të qëka tjetër mbi herë një diskale. Ndërko tjetër probleme që mund të shfaqen me shtyllën kurrizore? Probleme shtylla kurrizore ka shumë. Ka shumë, sidomos pjesa... si që përmendë, cervikale dhe lumbare janë pjesë që japin probleme shumë më të mëdha. Pjesa dorsale edhe sakrale japin më pak. Por edhe pjesa kopsigale që jep, por jep është shumë më rrallë si problematik. Ajo që duhet mu me pas shumë kujdes, është gjithmonë janë peshat edhe duhet me kuptu qartazi, sepse janë muskujt ato që i bajnë shpërndamin e peshave. Edhe nga rkeset që japin të pjesa vertebrave. Në qose një kena një trup të shnosht, jobes, po të shnosht, shneqë. Po, që ka një peshë. Qose kena muskuj, cilët janë të kujdesun mirë, të trejnum, të fuqishëm, atëherë presioni dhe forca që binë mbi vertebrat është maj vogël. Edhe forcat binë në mënyrë të regull. Në qose shofim me kujdes, shtylla kurrizore ka 4 harqe. Ne qëjmë lordoza dhe kifoza. Ka 2 lordoza, 2 kifoza. Mënyra se si bin forcat, manë ty në harqeve, janë perfekte. Do në shpërndamja forcës, bin nërë perfekte, cilat garantojnë edhe shpërndamjën e forcës sa ma mirë, por edhe mobilitetin, levizje në maksimum të shtyllës kurrizore, sepse shtylla kurrizore bën shumë levizje, në disa gradë, në më thënë levizje në 360 gradë, në disa kanë, në disa plane, levizje në përpara, që i kena përkulljet përpara, përkulljet përmrapa, rotullimet, cilat bëhen të mujtë nga falë vertebrave dhe muskujve që i lidhin vertebrat dhe muskujve që i lidhin komplet shpinën edhe organet. Edhe është shumë rëndësishme që muskujt tjenë sa ma të përgatitun, sa ma të trajnum, sa ma të shnetë. Që në momentin që krijohen disbalansa muskularit, duhet kena parasysh që një anë e muskullit tërhek ma shumë, anë atjetër e muskujve, e grupë muskujve, flasin gjithmonë për grupë muskujve, për muskuj individual, atëherë prishet balansa. Kur prishet balanca, kena edhe probleme që filloj me shtremnimet, ose me skoliozat në rastet ma ekstreme, por që filloj me një kontrakturë, me një spazën muskulare, cilë atë nëjtë pa trajtume për shumë kohë, atëherë sjell dhimin e shpinës, dhimin e mesit, në varsi se ku është kontraktura, po thëmë gjithësha fillon me muskujt të pas tërvidun. Kur janë muskujt të pas tërvidun, ato nuk arrinë të majnë nga rkesin që ne japim. Në që se do nga majtë një peshë, qofta dhe peshën e trupit tonë, për shumë kur një telefon, ma e kuogën për para, shtojmë peshë të pa nevojshme të qafa, të shtu peshë të pa nevojshme të qafa, muskujt mingarkohen. Kur mingarkohen, sinjali i parë që trupi, që thotë, shiko se këtë diçka që nuk shkan, është dhimja, është spazma muskulare, se kontraktura. Kur ne i njërojmë, nuk marri masa, vazhdojmë, e bëjmë të njëta cjellje, atëherë kontrakturat shtohen.
ne injorojmë dhimbjet, marrim mjekime, mundona ti maskojmë të dhimbje, por realisht, nëse marrim një hap, edhe maskojmë këtë dhimbje, do të thotë që e dhimbje nuk është më, e dhimbje thjesht nuk perceptohet nga sistemi. Por nëse ne nuk vazhdojmë që ta ushtrojmë sërish këtë peshë kaq të rëndë, po themi, a do të rikthehet sërish ajo? Duhet të them këtu, ju përmendët pak më parë dhe peshën që nga përdorimi celularit shkon deri në 27 kg. Po, problemi i peshave, duke marrë në konsiderat gjithmonë mundodhe dhe për ata që ushtrojnë sporte të rënda, ose ata që ushtrohen në palestër dhe ndoshta mund të i kalojnë me peshat që ato ngrejnë. Në rastet kur ato, cilat janë gabimet më të shpeshta që mund të bëhen këtu dhe në rastet kur ndalohet kjo aktivitet, a ka një përmirësim? Atëherë, kur përdoren pesha më të mëdha, tepër më të mëdha, problemi i parë është kontraktura që krijohen, sepse trupi vëhet një sforcu shumë më tepër se sa mund përballojnë. Edhe problemet është çështje kohët. Sa më shpejt që të identifikohen edhe të marrin masa, që normalisht kur flasin për atletë të cilët bëjnë stërvitje me ngarkesa shumë të mëdha, me mungesa, ndoshta jo shumë të theksueme, por me mungesa mënyrën e stërvitjes adekuate, siç duhet më e bë, sepse duhet për të bërë sportist është shumë e vështirë, nuk është për të kapë nivele profesioniste, është shumë e vështirë, nuk është absolutisht e lehtë, nuk mjafton me shkum palestër, me kap hekra, thonjza po thojmë, ose me bë tepër aktivitet fizik pa kontrollum, sepse janë shumë parametra të cilat duhet bu majtë në kontroll, sepse flasim për komplet organizmin i cili kur vëhet në sforcu krijohen shumë probleme që fillojnë me gjana të vogla, që njerëzit zakonisht kena tendencë që gjana të vogla mija në shkalu, plus zduhet me harru edhe faktin që ne si popull nuk është se kena edukat shëndetësore, pra që shqetësona shumë për trupin, thëmë hajë se do të kalojnë, ma nëjë mërin një fazë ku problemet janë kriju. Momentet kur kam nga kesat maja, gjaja para është kontraktura, në që ose nërpritit aktiviteti, ose ullet nga kesat, trupi ka afsi që gjithë mund që dëlloj problematike, trupi e luftan. Pavarësisht se sa jo arrin, që ta mposhti problematiken, ose jo. Por ullja aktivitetit sjell që në rastet e mingarkesave sjell përmirësimin absolut edhe në fazat akute, që faza akute është rrëth 72 orë, gjithmonë ka dhimje shumë të madhe që fillon në momentin akut të një dëmtimit qoftë muskular ose tjetër, për 72 orë dhimjet dhe shqetësimet binë njëshëm, kur kalon mandaj 72 orë, situata është ndryshe, mandaj në qo se flasim për që kalojnë dit tana me dhimje me shqetësime, kalojnë disa javë, atëherë nuk jena ma një fazë akute, por jena një fazë kronike, cila ka nevoj për hetimet ma të thella, sepse qash shkaku, identifikimi i shkakut, venusja diagnozme, në venusja da për trajtimin. Po, do të fletin në faktat dhe më vonë, në lidhje me trajtimet fizioterapike që bëhen për këto rastet kronike, por ju foli pak më pare dhe për dëmtimet që ndodhin ato sportive, pra gjatë ushtrimit e një sportit e caktuar. Sa rëndësishme është që të ruhet një kohë e konsiderueshme, po themi pa u stërvitur, sepse do shta fillimi i të stërviturit më shpejt, nuk e di se si mund të ndikoj tek shëndeti. Është vërtet, sepse ndodh shumë shpesh, edhe rastin e fëmijëve për shembull, që cilët bajnë aktivitete sportive, është më tepër për të nenë shkodër që lozin shumë futbol, është e ideja që u vrapu sa më shpejt që të bëhet me lutë, kjo është edhe presioni në skuadër, presioni që kanë vetë fëmijët për me lutë, dëshira, egoja për me ecë përpara, dhe shpesh ndodh që bëjnë gabime. Edhe gabimi konsiston një gabim shumë i shpesh, që po thuj se ndodh fatkesish për eksperiencë që shofi në rrëth 70-80% rasteve, rikëthimi parakohet në fush, parakohet në fush ose në stërvit, ose në aktivitetin që a bëjnë, sepse e që ka ndodh është, në që ose kena një dëmtim muskular një nivellit klet, grade parë, një rupturë muskulare grade parë, zakonisht do në 4 javë për rekuperimin. Sepse në fillim është formimi i traumës, mund këtë një hematom vogël, trupi do në afërsisht 2-3 javë për reabsorbimin thithin e hematomës. Mrapa është një fazë shumë interesante që ne në pacientave të mi e shpjegoj me shumë knërsi, sepse duhet me kuptu shumë mirë dhe duhet më bjënd për atë pjesë. Momentin që nuk ke dhimje, zdo thëtë se ishtë noshë. Momentin që të pushon dhime të tregon që nuk ka ma inflamacion, që indet janë pastru nga meturinat, nga hematoma që mund të ketë pas, trupi i ka përthith, por fillon procesi i fibrotizimit quhet, është krijohet një indlidhor i cili nuk ka marrë akoma identitetin se që do të bëhet, a do të bëhet muskul, a do të bëhet
tendina, do të bëhet ligament, do të bëhet nuk kam a do të bëhet pjesë e një organi, nuk kam marrë ala identitetin. Edhe kjo është si fazë gjatë rreth 2 javë që nuk e dhimbje, je okay, nuk e shqetësime, por nuk është si hala i rikuperum. Edhe rikuperimi duhet bëhet gradual. Ky 2 javë, shkëta 2 javor duhet të jetë shumë gradual, stërvitje duhet të rikthehet me shumë qetësi, me përgatitje të mirë. Jo direkt në fushë, kena ndihmë shumë shpesh për shkak të shumë lojtarë që rikthehen, bën një neshë ose nuk arrin me përfundim neshën për arsye të ridamtimit, sepse rikthehet kjo, rikthehen dhimbjet sërish, mund të rikthehet. Okay. Një traumë e fortë, një lëvizje e pakontrolluar, një lëvizje e shpejtë, një mingarkesë këtij muskuli që ka një pjesë vogël, 1% e vetën të damtuar, mund të krijojë tërheqje më të forta në rastin e një rupture muskulare, në ritraumatizimi, i cili në shumë raste është edhe më i vështirë se sa vetë dëmtimi që ka ndodhur herën e parë. Pra, duhet shumë rëndësishme të bësh shumë kujdes për pjesën e rikuperimit, që nuk duhet neglizhu, edhe duhet më bë, sidomos për fëmijët, po. Duhet më marr kohën që ato dojnë, kohën që nevojitet, jo kohën që i thet prindi ose kohën që i thet trajneri që duhet për më rikuperu, sepse duhet më neglizhu fëmijët shumë, sidomos kur ankojnë për dhimbje, kur kanë shqetësime, sepse ka raste që fëmijët, siç e thamë më përpara, nuk tregojnë, por ka edhe raste që dhimbja aty në njohurohet. Ankesat e tyre njohurohen, kjo është shumë problematike. As më tepër, në shoqërinë ku jetojmë ne që fëmia shikohet shpesh herë me një sy inferioriteti, por siç është fëmia do shihet si i barabartë në gjitha ankesat që ka. Kjo është edhe një këshill. Kjo është një thirrje ndoshta më shumë edhe për mësuesit e aktivitetit fizik, por edhe për prindrit, unë sapo duhet të thoja që ata duhet të ndjekin fjalën e tyre, po themi në këtë raste, por ju po më thoni që është e mirë edhe vëmendja nga ana e vetë fëmijëve. Absolutisht, sepse ato janë që këto probleme i kanë trupin e tyre. Edhe shumë probleme nëse fëmia nuk i tregon. Është përgjegjësi e prindit, në radhë parë është mbrapa, është edhe përgjegjësi e mësuesave, të cilët kur shohin fëmijët në bankat e shkollës ose kur janë në orë të përgatitjes fizike, kanë mundësi që të bëjnë një vlerësim sa do të thjesht të gjendjes fizike të tyre fëmijëve, performancës që ato kanë si fizike, po ashtu edhe në mësime, sepse probleme dhimbjet, dhimbja ka një problematikë që krijon shumë shpesh ul aftësinë e përqendrimit. Shumë e vërtet. Ata nuk mund të jenë nxënës produktiv, po themi nëse po vuajnë njëkohësisht edhe dhimbjet e shpinës, por duhet edhe të jenë aktiv në orën e mësimit. Absolutisht. Një fëmijë i cili ka një rëmje në nivelit duhet pa me një sy tjetër. Nuk mund të justifikohet thjesht është fëmijë okay, se do të ketë luhatje. Duhet të ketë luhatje, por nëse ka luhatje të mëdha, do të shihet me vëmendje nga ana e prindit në shtëpi, edhe nga ana e mësuesve në shkolla. Ndoshta mësuesit në këtë rast janë edhe ata që kanë një kohë shumë, ndoshta edhe më të gjatë sa vetë prindrit që qëndrojnë pranë këtyre fëmijëve dhe kanë një përgjegjësi gjatë madhe. Nuk e di se kaloi fotoja që ishte pak më parë, sepse do të kisha dëshirë që edhe ta komentonim, ishte një foto e skoliozës apo jo, nuk e di nëse regjia ka të mundur që të na kthej foton e mëparshme. Kjo këtu e komentuam apo jo? Jo, kjo është një rast skoliozet shumë problematike. Shikohet qartë nga fotoja që devijimi i shtyllës kurrizore është bëg i madh. Flasim për një moshë të re në mësuta bofsha, e cila ka shfaq pak shqetësime objektive, por subjektivisht shikohet më në grafis kur është bërë ekzaminimi që është diku rreth 25 gradë, diçka 20 gradë si skolioz, që në fillim ka qenë asimptomatike, pa simptoma, e vetë një simptom që ka pas rastin fjallë, do kënë thjesht pak sa dhimi e shpinën, por që me kalimin e kohës është të nashkalu pak, jo dhimi e shpinët, më dhe ka ardhë të kryu probleme më të mlaja, që ka fillu me vështirësi informare, me lodhje, hupjet për shëndërimit absolutisht, fumjet për menis, edhe pasi atë bëgi problematike. Këto janë raste që ne fatkesisht në kohët, si të mos vitet e fundit janë shtu shumë. Jo vetëm unë, po gjithë kolegët e mi shohim për ditë raste të tilla. Për ditë raste të tilla cilat dojnë një dedikim për përmirësimin e tyne. Por lufta insiston edhe është në diagnostikimin e hershëm. Dhe me thanë, këto fëmijë zakonisht i japin shenja që kanë probleme.
nuk më rrin në 20 gradë, qof 15 gradë, qof më tepër, nuk më rrin për as për 2 javë, as për 2 muaj. As nuk më rrin pa lënë shenja, as nuk pa lënë shqetësime. Zakonisht një skolioz konsiderohet problematike kur është mbi 12 gradë. Deri në 12 gradë nuk është problematike sepse edhe shenjat, simptomat nuk janë, por kur kalon 12 gradë ajo konsiderohet problematike dhe duhen marr masa për trajtimin, për analimin, nalin, sepse kjo është lufta më e madhe që kena ne me skoliozën është që ta nalim, ta stopojmë, sepse skolioza ka tendencën që kur nuk trajtohet, ajo me kalimin e muajve dhe viteve vetëm përkeqësohet. Që është lufta më e madhe është ta nalim. Kur kena një nalim, sepse edhe ekzaminimet, riekzaminimet kur bëhen me antigrafis, bëhen në kohë, çdo 6 muaj se çdo 1 vit. Kur arrim që mas 6 muaj bëhet një grafik kontroll dhe shohim që jena në qovë se rasti është me 20 grad, jena prapë mas 6 muaj 20 grad, kjo është fitore e male, kjo është fitore e mua rëndësishme ndalimi i skoliozës. Çdo 6 muaj apo një vit më falë që të ndërpres, kjo është që bëhet me... për ata që e din që vuaj nga skolioza. Po, në varsi të kanit të skoliozës, por grafi që bëhen për kontrol që një prind më ndyshojnë vetë, se fëmija ti ka probleme shtyllën korrizore, nuk duhet bëhet asnjëherë. Gjithmonë duhet rekomandimi i mjekut dhe duhet bëhet gjithmonë bashkëpunim me mjekun, por jo prind vet, bëhen doktora. Ato duhet kujdesen, të jenë shumë të mëshëm për shëndetin e fëmijëve të tyre, por në mënyrë më absolute të ekspozojnë fëmijët e tyre ndaj ekzaminimeve të ndryshme. A ka raste kur këto mund të jenë probleme gjenetike? Ju thatë përmendët për më parë rastet e lindura, po rastet e tjera kur kjo mund të jetë trashëgueshme apo jo? Shkaqet e skoliozës nuk lidhen me pjesën e trashëgimisë, lidhen më shumë, ka shkaqe që ne e quajmë të pa njoftën, idiopatike quhen, që nuk mund të jenë fëmijë të cilët, ose të rritur, një gjithë mojë fëmijë, por edhe të rritur, cilët bëjnë aktivitet fizik, shumë shnejtëshëm, mund të jenë, nuk shpenzojnë, nuk, dhe më faktor të rezikut i kanë në minimum, dhe ka rastet që i krijojnë skoliozat, edhe quhen skoliozat idiopatike. Kena edhe skoliozat e adoleshenciale, cilat janë në skoliozat ma problematike, dhe më është në moshën e pubertetit afërsisht, ku janë skoliozat ma të pa parashikushme, sepse mund kena për një periudhë të caktuar me kohët evolimin në mënyrë të frikshme të skoliozës, që do të thotë edhe pse mund të jetë e diagnostikuar me herët, edhe pse mund trajtohet, skolioza mund të ketë tendencën për agravimin e saj, në qoftë se marrën tani masat. A duhet të shqetësohemi në këto raste kur ato vinë vetëm në periudhën e pubertetit, po themi edhe pastaj, a janë të rikthyeshme? Skolioza në periudhën e pubertetit kanë kujdesin më të madh. Po. Kujdesin më të madh, monitorimin më të madh, sepse siç e thashë më përpara, janë të paparashikueshme. Edhe pse ti mundohesh e trajton, mundesh me vu edhe boostin për me bë për analimin, për agravimin e situatës, ka raste të tilla që skolioza evolon. Evolon edhe evolon gjithmonë për keq, sepse lufta më e madhe e përsëris prapë është ndalimi i skoliozës. Kur ndalohet, mandaj kena shpresat për përmirësimin e saj, që gradualisht bëhet edhe ulja e kandit e shtremimit të shtyllës korrizore. Sepse skolioza përveç dhimjeve që mund t'japin, vështirësi frymarrje, lodhje, këputje, ulje për qëndrimit, rritja stresit, absolutisht që është pa ideja që njerëzit e din që ke një problem me shtyllën korrizore, shton presionin tek fëmijët ose tek adoleshenti, duhet kujdes, sepse skolioza, kur bëhet fjalë për kandë me 25 gradë, ka raste në varësi të simptomave, por në qoftë se ka edhe rrotullime, jo vetëm devijime anësore, por edhe rrotullime të shtyllës korrizore, merret konsiderat përveç vendosjes të boostit, i cili pengon lëvizje, merret konsiderat edhe kirurgjia, sepse shtyllë korrizore duhet riparuar, sepse mund të krijojnë edhe herën diskale, edhe herën diskale shkaktohen nga skoliozat, sepse siç po flisim më përpara, gjithë ato forca që binë nuk binë në mënyrë të rregullt edhe sjellin edhe formimin e hernjeve diskale. Pra disku rreshet nga një anë edhe mund të prekun palcën korrizore në rastin më të keq edhe nervat që dalin nga palca korrizore. Për të gjithë shikuesit që na sjellin telefonatat e tyre, ata munden vetëm që të na dërgojnë mesazhe në numrin i cili është poshtë ekranit dhe sigurisht që
Në varësit kohës, ne do të diskutojmë problematikat që ju keni këtu në studio së bashku me fizioterapistin. Do të lexoj një mesazh që kam bërritur për shëndetje. Sa duhet pesha maksimale që fëmijët duhet të mbajnë në shpinë në çantë? Ju e thatë në fakt me përqindje pak më parë? 10-15%. Në shkose kina një fëmijë që peshën rrëth 35 kg, pesha që duhet mojnë duhet jetë rrëth 4 kg. Duhet pas parashtysh, është shumë rëndësishme çanta. Çanta nuk duhet jetë çantë, do si duhet, duhet jetë një çantë e cila mbështetet mirë për kurrizin, gjithmonë librat më të rënd duhet të rrinë sa më afër shpinës, sa më afër kurrizit, që mos favorizojmë rritjen e peshës që ndodh nga forcat e gravitetit. Pjesa e çantave është një argument shumë shumë i rëndësishëm sepse abuzohet shumë me peshën e çantave, sepse janë librat të cilët fëmijët tek ne detyrohen t'i marrin çantë, t'i marrin me vete, nuk kanë programi msimor në fakt këtila. Dhe kjo është një strategji, duhet njëk një strategji kombëtare, që tek ne fatkeqësisht këto strategji nuk njëken absolutisht, nuk ekzistojnë si strategji. Bile para disa kohësh kishim idenë krijimit një projekt, bëmë një projekt i cili është i zbatuar, implementuar në Itali nga shoqatat e fizioterapistave atje, edhe ishte shumë e vështirë realizimi, implementimi në Shqipëri dhe në Shkodër, sepse nuk është se si problematik nuk vlerësohet. Edhe është problematik shumë e madhe, sepse këto fëmijë do të rriten me probleme. Do të flasim edhe për një periudhë kohë që gjithë jena ekspozuar drejt përdorimit të teknologjisë, bile edhe çarkullojnë shumë foto kudo në rrjetet sociale edhe se si do të jetë njeriu i ardhmes, i cili është komplet i kryesur me një posturë të të mërshme, me këte që e në mësune. Qanta shumë rëndësishme, fëmit nuk duhet me majtë qantat gjatë rrugës për shkollë, duhet me majtë prindi, fëmit duhet, në bankat e shkollës duhet të rinë mirë, duhet të mështeten, nuk duhet të rinë nërë të gabume, nuk duhet përkullen për para, duhet tjetë pozicioni sa ma korekt, nuk duhet përkullen si për fletorës, kur dojnë me shkru, sepse se atë probleme me qafën, edhe me shtyllën kurrizore. Pra qafa përkullet për para, por a momentin që do të shkrush, do të rrotullohesh edhe se janë goxha probleme për pjesën e shtyllës kurrizore. Çanta është shumë shumë e rëndësishme. Çanta në fakt i shohim ndonjëherë që i marrë edhe me një krah. Me një krah absolutisht jo. Është një form trendi ose nuk e di se çfarë, por mund duket bukur për dikë dikë, por është absolutisht e gabuar sepse sjell prishjen e balancave që përmendëm më përpara, sepse një anë e muskujve e shpinës, një anë e muskujve të shpinës përdoret më shumë, më ngarkes më shumë ndërsa ana tjetër, më pak edhe sjell prishjen e disbalancave, si të kemi një peshore, forcat peshorja, dy anët e peshorës janë forcat. Peshorja, në moment që është me peshat barabarta, është perfekt në ekuilibër. E njëjta gjë ndodh edhe me trupin. Nëse peshat ndryshojnë, edhe trupi ndryshon. Pra, ne duhet të jemi gjithmonë të balancuar me pesha, si me çantën e shtëpisë, si me aktivitetin fizik, si kur do të marrim një peshë për me çu diçka në shtëpi, qoftë kur bëjmë aktivitet fizik ose kur shkojmë në palestër, që gjithmonë duhet të bëj kujdes me peshat. Por këshilla për librat, për çantat, shkon për fëmijët, që vetë fëmijët duhet të arrijnë, edhe të refuzojnë, nëse kanë shumë ngarkesë, por kryesoria është për mësuesat. Mësuesat nuk duhet me ngarku fëmijët. Ato mund të bëjnë një program, drejtorit e shkollave, drejtoria arsimore duhet të marrin masa edhe për edukimin e fëmijëve, për edukimin e prindve, sepse kjo është një punë që bëhet në grup. Nëse nuk bëhet në grup, atëherë është e vështirë. Është e vështirë sepse vetëm numri i tyre i këtyre rasteve do të vinë rritje, siç trendet tregojnë që këto probleme janë rritje. Nëse bëjmë një krahasim me para 10 vitesh kur ne kemi filluar profesionin, me sot rastet e skoliozave kanë shumë të rralla. Ndërsa sot ne përdit hasim raste të reja. Raste të reja të cilat është vështirë edhe menaxhimi, se flasim duan edhe kushte për menaxhimin e skoliozës, duan edhe kushte, nuk është shumë e thjeshtë menaxhimi i skoliozave, sepse don kohë nuk është diçka që arrijet as për 2 muaj, as për 2 javë, as për 6 muaj. Po. Don investim, sepse duhet eduku investimi ka të bëjnë fillimisht me edukimin, me terapitë që ofrohen, edhe fatmirësisht ofrohen edhe shërbim publik, edhe shërbim privat. Edhe investimi është që këto fëmijë shpesh kalojnë në trauma psikologjike që e bëjnë më të vështirë përballimin me realitetin, sepse është shumë e rëndësishme edhe prej eksperiencave që ne kalojmë, që ka shumë raste që këto fëmijë mërziten edhe me ushtrimin. Ato bëjnë trajtimin, bëjnë ushtrimin edhe mërziten. Edhe mund të vijë një pikë që ato refuzojnë, edhe nuk i bëjnë më, sepse puna fizioterapistit është
diagnostifikimi sa më shpejt, po. Edhe trajtimi sa më shpejt. Edhe pacienti edukohet. Pjesa më e rëndësishme e punës tonë ka të bëjë me edukimin. Edukimi që duhet bëhë ushtrime, duhet bindet, përse duhet mi bëhë ushtrime. Edhe të durueshëm, si që ta shtu pak më parë për të pritur në gjitha seanca. Exakt. Mëson ushtrime pacienti, edhe momenti që i mëson, i ekzekuton në mënyrë të mirë, lihet i lirë, rrallohet kontakti me fizioterapistin, edhe ndjekja bëhet në kohë mbrapa, edhe shpesh herë ndodh që kur rikthehen, ose kur kanë në moment që ja kutizohen dhe imjet, edhe vjen me kërku ndihmë për me lehtësu dhimje. Pyetjes, e ki bëhë ushtrime dhe e ki vazhdu ushtrime, i përgjigje me jo. Sepse e shohin si diçka të mërzitshme, thonjza. E kuptoj. Por është diçka që duhet me, për atë punë duhet me punu shumë, shumë në grup, që këto problematikat shmangen dhe të minimizohen më shumë. Po, do të dëshoj që të lidhë një hapësirë, sepse shohim që kemi një interes nga ana e shikuesve dhe dua të lexoj disa mesazhe që sapo kanë mbërritur. Përshëndetje, djali im merret me sport dhe shpeshherë ka dhimbje me thembër. Cili mund të jetë problemi? Problemet tek sporti, problemet e thembrave kryesisht kanë bënë me dy janë dy faktorë të rëndësishëm. E para janë është terreni. Terreni ku ata zhvillojnë stërvitjen, e dyta janë edhe këpucë që përdoren. Po. Kjo është shumë e rëndësishme sepse nuk mund bëhet stërvitje me këpucë të cilët kanë gomën e fortë ose nuk e kanë anatomike të duhen shtresat siç duhen ose nuk amortizojnë siç duhen. Plus, kjo është një argument shumë i gjan, na kena problematike shumë e terrene sportive ku nuk janë siç duhet, nuk ka amortizim, edhe ne janë shumë shpesh pacientët shumë të ri, shumë dje me vajza të cilët bëjnë aktivitet në fushat sportive edhe terrene sportive që kena në shkodër kanë probleme me thamrat, me gjujt, edhe ma si për ma dhe vazhdojmë e flasim pra për problematikat cilat kanë bëjnë tana prej terrenit, për terreni po për shtatë që ma mirë të bëjnë stërvitje në fush me barë, në rastin ekstrem, që nuk duhet me ba, se sa të bëjnë në fushat improvizume cilat janë beton edhe një shtres si për me barë artificial që nuk ka absolutisht asnjë lloj amortizimi. Por në qofë se në rastin konkret, djaloshi ka shqetësime të mëdha, atëherë duhet drejtohet gjithmonë tek specialisti. E kuptoj. Për një vizitë më specializuar, sepse jo gjithë rastet janë një lloj, kështu që mund të ketë nevojë. Fillimisht sigurisht, nuk është se mund t'i japim edhe shpjegimin specifik eksakt vetëm për mes. Po, rastin nga afër. Mirëmbrëma, mirënjohje për zotin Broci, jo vetëm profesionalisht i përgatitur, por edhe shumë human. Falti, sot bëj jetë normale dhe pa dhimbje, urime për emisionin. Thot një mesazh dërgues ose mesazh dërguese. Mirëmbrëma, urime për emisionin, kam një vajzë 14 vjeçë, ka 3 ditë që ka dhimbje mesi, çfarë duhet të bëjmë? Pesha e saj thot është 60 kg, faleminderit. Mëtej ka shkruar që qëndron në këmp, pak kur kthehet nga shkolla dhe pastaj rrin në krevat shtrirë. Sa mund të ndihmojnë këto? Nëse ka 3 ditë, jena një fazë akute, ku duhet absolutisht të rimpushim, sa më shumë që të mundet. Dhe mund përdorimi i akullit, në qësë e dhimi është lokale, mund përdoret akulli, i cili përdorimi i akullit është, akulli është anti-inflamatori më i mirë, më i fuqishëm, më bio që është. Por, duhet pas kujdes me përdorimin e akullit, nuk duhet përdor më shumë se 15-20 minuta, duhet përdor gjithmonë me një shtresë mbrojtëse, jo direkt vendoset në mish. Po, duhet të mbështillet me një çese ose... Me një nap, me një cop, me një rob, ose mbi rob, mbi tesha. Duhet të vendoset tek vendi ku është dhimbja? Tek vendi ku është dhimbja, sepse duhet bëhet kujdes me përdorimin e akullit, nëse vëhet direkt në mish, atëherë akulli mund të sjellin edhe djegje. Përdorimi i akullit 15 minuta deri 20 minuta, çdo 2-3 orë, kur kemi të bëjmë për fazë akute inflamatore, pra vendoset edhe rezulton që në shumicën e rasteve akulli është antiinflamatori më i mirë, por nëse në rastin konkret vajza ka shqetësime edhe të tjera përveç dhimbjes mesit, nëse ka shqetësime, dhimje që zbresin edhe poshtë, ose ka temperaturë, ose ka djella, përveç dhimjet mesit, atëherë duhet t'i drejtohet se s'ban mjekut specialist. Një mjek specialist që mund t'jetë ortoped, por qofte edhe një mjek i përgjithshëm për ekzaminime ma thella. Lexojmë një mesazh, duket paksa problematike situata, ma të çfarë un po lexoj, përshëndetje thotë,
një fëmijë ka pësuar aksident, thyrje këmbe, bëri ndërhyrje, mirë po këmba tjetër është rritur dhe ka rritur 4 cm më e madhe. Ka devijim të shtyllës kurrizore. Si mund të veproj? Atëherë, kur kemi të bëjmë madhe me disbalans të gjatësive të ekstremiteteve, duhet pa arsye, sepse mund të ndodhin shumë shpesh edhe prishja e disbalancave gjatësisë ekstremiteteve sjell probleme shtyllën kurrizore, është absolutisht normale që të sjellin. Kur ka probleme, kur njëna ka për shembull në rastin konkret është më e gjatë ose më e shkurt, këshilla që kam për rastin është që duhet shkojnë tek një ortoped i mirë, bëjnë një vlerësim të shtyllës kurrizore, edhe nëse ka nevojë fëmia, mund të përdorin edhe plantare, cilat ose këpucë ortopedike që bëhen me porosi për rastin konkret, në që të sjellin balancimin edhe rritjen e gjatësisë në artificiale të kamës më të shkurt që të sjellin balancimin e gjatësive, në mënyrë që peshat binë në mënyrë të barabartë, sepse të kenë njëna kamë më shkurt e tjetra më gjatë, sjell edhe spustimin e legenit, njëna anë shkon më sipër, ana tjetër më poshtë, automatikisht shkon edhe kolona e cila shtremnohet deri sipër. Për atë punë duhet kontakti me mjekun specialist. Do të duhet të qëndroj dhe pa lëvizur, po themi për një periudhë apo jo, reduktoj lëvizjet, po themi. Në qoftë se flasim për një frakturë e cila tashmë është konsolidu, ka hek pjesën e allëqis, mundet me bë aktivitet pa problem, por duhet menaxhimi i dhimbjes shpinës fillimisht, edhe menaxhimi i gjatësisë ekstremiteteve. E kuptoj. Mirë, në këtë moment të dashur shikues, unë duaj që t'ju lënë për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe gjerastin sigurisht që t'falenderoj edhe sponsorët e emisionit të shëndetit duke nisur që nga Farmaci Vita e më pas Max Optica. Ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi më njëherë për të folur në lidhje me diagnostikimin e sëmundjeve apo të dhimbjeve të shtyllës kurrizore dhe mënyrat se si mund të testohet ajo. Giganti botror i lenteve Hoya sjell çdo zgjidhje që ju duhet për shikimin tuaj, për të shijuar një lloj çdo moment të ditës, pavarësisht kushteve të motit apo stilit tuaj të jetesës, duke ju ofruar mbrojtje maksimale nga pajisje digjitale dhe çdo element tjetër që dëmton shikimin tuaj. Dhe jo vetëm kaq, përveç cilësisë, përfitoni edhe garancinë e produktit, deri në 3 vjet garanci për çdo lente që mban emrin Hoya. Lentet optike Hoya i gjeni ekskluzivisht në çdo dyqan të rrjetit më të madh optik në vend, Max Optik. Provoni vizitat me specialist shqiptar dhe të huaj pranë dyqaneve tona në Net Center Lesh, si dhe në Shkodër në pedonalen e qytetit. Ejani dhe zbuloni shumë oferta. Farmaci Vita, me produkte të certifikuara italiane, gjermane dhe franceze, nga firmat më prestigjioze farmaceutike, hapësirë mjaft të rëndësishme zënë edhe produkte dhe dermoestetikës, si Filerina, Vito, Aestetico, Vishi, Korf, Helen Vita, Rilastil e të tjerë, për lëkur të ndjeshme ose që të ruani bukurin dhe shëndetin e flokut tuaj, ju rekomandojmë bojën bimore Herbatin. Në kurimin e artritit ju ofrojmë Artilane për rigjenerimin e indeve kockore. Mos harroni që tek ne mund të gjeni edhe vitaminat Vita Biotic për të gjitha moshat. Farmaci Vita, farmacia në shërbimin tuaj. Adresa: Rruga Jeronim Derada, përballë Fakultetit të Shkencave Sociale. Rikthehemi më njëherë në studio dhe ju kujtojmë të gjithë shikuesve që mund të ndjekin live edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook dhe sigurisht ritransmetimin e këtij emisioni ditën e nesër me pra të njëjtën në orën 13 në ekranin e Star Plus. Do të flasim në këtë moment në lidhje me testimet e sëmundjeve të shtyllës kurrizore dhe mënyrat se si mund të diagnostikohet. E tham pak më përpara që është shumë e rëndësishme diagnostikimi në kohë në mënyrë që ti paraprim edhe trajtimin e sëmundjes. Eksakt. Diagnostikimi fillon që në shtëpi. Pra, prind të partë duhet fillojnë që të shohin me një sy kritik fëmijët e tyre, mënyrën se si rrinë, mënyrën se si studiojnë, sa studiojnë, sjellje që ato kanë, kontakte që ato kanë, kontaktin me telefonin, kontaktin me televizorin, koha që ata shpenzojnë, duhet ta llogarisin ata masin, kohën që fëmijët e tyre shpenzojnë me telefonin, se kjo është një problem shumë i madh. Njerëzit tashmë e kanë gjetur si zgjidhje një pjesë, fatkeqësisht një pjesë e prindve, sidomos prindëri,
që bëjmë për herë parë ose për herë dytë me fëmijë, si zgjidhje që të lajnë fëmijët e tyre në telefon ose në laptopën e televizor kudo. Kjo është shumë problem. Është shumë problem sepse rrin për kohë, tepër kohë. Edhe fëmia të mos e ditë mënyrën se si duhet të jetë një posturë, nuk e din se ç'është postura, fëmia thjesht rrin shpenzon kohë. Prindi duhet vënë vëmendje si rrin ky fëmijë, sa rrin. Mënyra pozicionimit trupit, a rrin i përkullun, a nuk rrin i përkullun, a afrën afër syve apo e mban larg, se një dhën kohë shef edhe problemet që mund krijohen me syt, edhe problemet me syt të fëmijë kur janë pa diagnostikuar, që afrën telefonin afër fytyrës, sjell problematika, sidomos kur bëhet fjalë që rrin për disa orë gjatë ditës, edhe çdo ditë. Mungesa e aktivitetit fizik, jeta sedentare që janë tepër problematike, pra prindi është i pari. E kuptoj. Ai që duhet shohin si rrin fëmia, jo vetëm fëmia, por duhet shohin edhe veten, por përqendrimi kryesor është fëmia. Po, përqendrimi tek fëmijët, po. Te fëmia, mësuesit, siç e përmendëm më përpara, në mënyrë se si rrin fëmijët, pozicionimi i bankave shkollës, ku duhet përmendur që edhe bankat e shkollës bashkë me karriget janë të papërshtatshme. Do të duhet ndryshuar komplet edhe sistemi i tyre pastaj. Por është diçka që të paktën duhet vëmendje, që fëmia nuk duhet shtrihet mbi tavolinë, as nuk duhet përkulet komplet mbi tavolinë, as nuk duhet mbështesin gjoksin edhe krytin mbi tavolinë, as nuk duhet hapin krah, as nuk duhet shkojnë një anë, as në anën tjetër, as të shtrihet si komplet pjesa e trupit edhe të rrinë në këtë pozicionin në bankë. Mandaj, në testet që ne bëjmë për pjesën e skoliozës, më e thjeshtë që secili prind, secili familjar, secili edhe mësues, mësues të fizikulturës, mësuesit që kanë në shkollë, mundemi bash testi i Adams quhet. Është foto janë fjalë. E demonstron kjo foto po këtë test? Është e demonstron kjo foto. Si realizohet ky lloj testimi? Totalisht e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Pozicionohet drejt me këmbë të mbledhura në gjansinë e legenit, pastaj kërkohet fëmijës ose pacientit që të përkulet përpara gradualisht me qafën e lëshume, edhe të mërrin drejt një pozicion siç duket në foto, që qafa është e përkulur përpara dhe shpina është komplet e ekspozuar. Është komplet e lëshume, është e përkulur përpara, jo tulet detyrimisht deri në fund që të prekun tokën ose majën e gishtit, por thjesht rrinë lëshume krah përpara. Siç bëhet re, kjo është rast për mu duk më qartë, fotoja majtas është kurrizi normal, që shohim që shtylla kurrizore pjesa duket e drejtë, nuk ka disbalanca. Në të dy anët është njësoj. Barabar. Nërsa djathtas, shohim një lloj gibusi, një problem që njëna anë është më postume, është më qumë e sipër, dhe kjo është indikacion për herë, për skoliozën, sepse shihet që shtylla kurrizore nuk është e drejtë, nuk prind drejt. Ky fëmijë, një pyetje, në qëndrimin e tij normal, jo në këtë pozicion, por në qëndrimin e tij normal, a dallohet? Edhe nuk mund të duket. Ka shumë raste që nuk duken. Sepse një fëmijë i cili ka probleme të tilla, shpeshherë thonëza janë edhe artist për mëmshi, pjesën e problematikës, siç folmë përpara për problemet që janë. Kjo është testi më i thjeshtë që duhet më mësuar me bën gjithkusht. Mallaj, nëse shohin diçka me sy, gjatë tip testi, shumë ne si fizioterapista ose si profesionistat mjekësisë shohim probleme të tilla. Normalisht kjo është në thjesht për me bërë një vlerësim, nërsa diagnostikimi i sakt bëhet vetëm me grafisë, që grafin ne rekomandojmë ta bëjnë një grafi ose bëjmë rekomandimin tek një mjek i përgjithshëm, qoftë edhe pediatri, qoftë edhe mjeku i lagjes, në moment që bën një test till, vënë re që fëmia ka probleme, edhe bëhet diagnostifikimi. Kur bëhet diagnostifikimi, i cili duhet të bëhet sa më herët, është më mirë, fillon trajtimi dhe njeken hapat, shikohen çfarë grada është, sa grada është, ka rrotullime, s'ka rrotullime, ka disbalanca muskulare, ka dhimbje, ka shqetësime, shikohet pjesa legeni, shikohet pjesa këmbëve, shikohet problemi edhe diçka tjetër që duhet më përmend që është shumë e rëndësishme, edhe kjo që ka të bëjë direkt me pjesën e shtyllës kurrizore janë dhëmt. Dhëmt duket e çuditshme. Duket pak e çuditshme. Duket shumë e çuditshme. Gjëja e fundit që do të prisja të thonë. Por dhëmt dhe pozicionimi i nofthave, mënyra se si përputhen dhëmt njëri me tjetrin kur mbyllet goja, ka të bëjë direkt me ekuilibrin. Kjo është diçka që fëmit duhet të ekzaminohen edhe për pjesën e dhëmtëve, duhet shkojnë te specialisti për të pa se si po thiten se si është mbyllja e nofullave, a është dhëmt kanë tendencë goja nofulla poshtë, ka tendencë përpara, për mrapa, a është drejt, sepse kjo sjell probleme
me shtyllen korrizore edhe me ekuilibrin. Është një diçka që është e re. Nuk i vjen shumë rëndësi, është më tepër tani që nuk kena kulturë përgjithshme për shëndetin, është më tepër kulturë dentare. Por që merr vëmendje shumë shumë të madhe. Shohim që interesi është rrit i thjeshtë edhe për pjesën estetike më shumë se sa pjesën funksionale të dhëmbëve, por që duhet më vore rëndësi shumë. Gjithmonë janë të lidhura me njëra tjetrën këto dy pjesë, përputhësia e nofullave dhe shumë shpesh një pjesë e skoliozave, të cilat janë grave, kanë probleme edhe me pjesën e dhëmbëve. Në momentin që bëhet rrugullimi i mënyrës se si puthiten dhëmbët, ajustimi i saj lehtësohet edhe përshpejtohet edhe pjesa e rikuperimit edhe përmirësimit të skoliozave. Kjo është diçka që duhet me pas parasysh sepse është diçka e re, duket e çuditshme, por që është e vërtetë. Dentistat e mirë, stomatologët e mirë, këtë e dinë. Është më e thjeshtë, ndoshta kanë përshtypjen edhe për të diagnostikuar në këtë mënyrë, sepse kur shohim që bëhen disa shenja së bashku, jemi edhe më të bindur. Duhet të lexoj edhe një tjetër mesazh që kam bërritur. Jam një djalë 30 vjeç, kam problem me qëndrimin ulur, ndenjur në karrige. Nuk mund të qëndroj dot në këmbin 90 gradë, thot, vetëm gjysmë shtrirë ose shtrirë plotësisht. Cili është problemi dhe si mund të trajtojmë për të lehtësuar dhimbjen, sepse unë ndjej shumë dhimbje? Në rastin konkret, problemi duhet pa të kolona lumbare. Kolona lumbare ka raste që ka hupje të harkut të kolonës lumbare. Që ka shumë rëndësishme që se edhe probleme nërishme si dhimi a mesit. Në rastin konkret, duhet njekë dhe duhet hetu i fje ma afer, sepse varë që farë problemit nuk është thjesht dhimi a mesit. Dhimi a mesit mund tjetë një herë që mund zhasin 3-4 ditë, maksimum e një javë dhe ditë në ekstreme dhe saja, edhe kalon. Për në qosë është një problem që cilin djallja ka kronik që mund ketë kohë që nuk mund të rinë mirë ullun, atëherë duhet pasër se mund tjetë hupja harkut të lordozës, mund tjetë një lombalgji kronike, mund tjetë edhe një problem tjetër që mund ketë banjë, jo vetëm me lombalgjin, por ka rastit edhe të herë njëve diskale cilat t'japin dhimje, mund tjetë noshtë edhe thjesht një kontraktur ose një spazm muskular ose thjesht ka dantu një musul, mund ketë majtë një peshë shumë të male, shumë shpejt, mund ketë ba mikrotrauma, por është diçka që duhet më pa nga afër. Është shumë e rëndësishme. A duhet të bëj një grafi, po themi, në moment, apo duhet më parë të bëj konsulta? Para se me bërë atëherë, para se me bërë ekzaminime gjithë të cilin kohën e vetë, duhet gjithmonë konsulta specialistit. E para, se specialistit din që të këshiloj, nuk është nevojshme marja e masave e mënyrë personale që dikush shkën e bën direkt një grafi për me po kurrizin ose një diçka tjetër, kur nuk ka nevoj, sepse me rreze, po pas nevoj, ose dikush interesohet edhe shkon e ban një rezonancë në kokën e vetë, po pas nevoj. Po kjo është mënyra ndoshta më e shkurtër që zgjedhim dhe që mund të shkojmë pastaj. Absolutisht, sepse ti mund shikosh një grafi, por mund të kesh hernjë diskale. Hernjë diskale nuk duken grafi. Kështu që ideja është bëjmë ekzaminimet pa nevojshme, shpenzojmë edhe kohë, por edhe qasën në një rezatimeve pa pas nevoj, sepse gjdo ekzaminim ka një mas të caktu me rezatimish, ku fillojmë grafia ka të vetat, s'ka në e ka të vetat, rezonanca ka ma pak, por gjithë të si duhet baku i des. Gjithmonë duhet shku të doktori. Ashtë me vërtet që duhet më ba doktori vedes, por duhet më ba doktori vedes për paranalimin edhe kulturën shnetësore, por jo doktori vedes për me bo ekzaminimin. Në fazën e ekzaminimit apo të diagnostikimit. Sërëtisht, ja, gjithmonë duhet e specialisti. Specialistat mirë kena, në Shkodër, edhe jashtë Shkodër, së që specialistat nuk mungojnë, së që duhet me shku të specialistat. Ja shumë rëndësishme. Duhet të ndalem pak të pjesa e fazës kronike, jemi dhe në vitet e fundit. Në fakt, në fazën kronike ne kemi thënë që është nevojshme që të bëhen seansa të ndryshme për trajtuar sëmundjen tek fizioterapisti, por këto shpesh kombinohen edhe me marrjen e disa medikamenteve të caktuara. Si duhet bëhet ky kombinim dhe sa të efektshme janë këto seanca? Atëherë, kombinimi i fizioterapisë me medikamentet është vetëm fazën kur kena dhimje, kena prezencë dhimjes që janë dhimje të forta. Po. Sepse ne si fizioterapista kena gjithmonë tendencën që të përdorin sa më pak ilaçet. Sepse ajo që bëjnë ilaçet në shumicën e rasteve, sepse kur flasim për pjesën e shtyllës kurrizore, kena të bëjmë prishje të balancave, të ekuilibrave të ndryshëm, mënyrën se si binë forcat. Janë probleme mekanike.
është shkenca që marrët, është një shkencë biomekanik dhe kineziologi që janë dy shkencat që marrën me levizjen e trupit. Studiojmë çdo gjë vetëm për trupin. Levizjen e trupit, ndryrën e mekanikave, sepse bëhen për mekanikë. Edhe nuk janë procese biologjike të cilat mund t'i luftosh. Një skolioz nuk mund ta luftosh me ilaçe. Një hernjë diskale nuk mund ta luftosh me hernjë, me ilaçe. Ajo që mund të bësh me ilaçe është thjesht ulja e dhimbjes, e simptomave, mënyrën se si e përjeton pacienti, rritjen e qetësisë që me dhimbje nuk mund punojmë. Ne zgjallim shumicën e rasteve kur janë me dhimbje që nuk punojmë. I drejtona, i thojmë që ti drejtohet një mjeku specialist, neurolog ose ortoped, varësi të rastit, që të marrë një mjekim për uljen e dhimbjes, uljen e simptomave. Edhe paralelisht, masi të kalojnë faza akute ku dhimbjet janë shumë të forta, pra dhimbjet ulen, atëherë fillojmë me fizioterapinë. Fizioterapia përbohet kryesisht me dy faktor transition, me dy lufta shumë të mëdha. Lufta e parë është që tulet dhimbja sa më shpejt, e lufta e dytë është që të edukohet pacienti për mënyrën se si duhet bëjnë ushtrimet edhe të bindet që duhet bëjnë ushtrimet. Kombinimi i fizioterapisë me mjekimin ndodh vetëm kur kena të bëjmë me raste kronike, por që dhimbjet i kanë gjatë gjithkohës. Vetëm atëherë ne punojmë paralelisht me mjekimin, sepse zakonisht ilaçet kanë kanë të mirën që ulin shqetësimet, ulin dhimbjet, perceptimin, ulin perceptimin e dhimbjes. Po. Por mund të kenë edhe efekte tjera anësore. Por ushtrimet janë kryesore, aktiviteti fizik është kryesore, jeta aktive është kryesore. Nuk zgjidhen problemet me vetëm ilaçe. Duhet gjithmonë aktiviteti fizik. Edhe nëse është shumë edhe fizioterapia, edhe nga amni ku të bëjmë me aktivitetin fizik. Asi gjatë tjetër. Aktivitet fizik i drejtum një mënyrë caktume për të shërby një mënyrë për me marrë një rezultat të caktum. Jo, gjanat pa kontrolume, gjithmonë duhet djetë edhe fizioterapisti duhet di kompetencat e veta. Do, nuk mundet një fizioterapisti cili nuk është marrë asi herë me skolioza, trajtojnë skolioza, sepse mund prishin ka raste fatkesisht, nolin edhe raste që edhe fizioterapistat kryojnë probleme. Fizioterapistët edhe jo fizioterapistët, sepse menaxhimi i skoliozave edhe i problematikave shtyllë skurrizore shpesh herë marrën përsipër nga njerëz jo profesionistë, kjo është diçka që edhe njerëzit duhet ta kenë parasysh, që gjithmonë duhet kërkojnë profesionistin. Profesionisti gjahet, nuk është e pamujtur me gjet, mundesh kudo që shkosh. Gjahet e parë kërkon me sy ku ka licencën, ku ka arsimin për kohë, sepse gjithkush që ka bërë kontributin, ka investuar edhe ka marrë një diplomë e publikon pas një lloj problemi, tu fillu të unë. Po. Kështu që gjaja po shkoni te njerëz që janë specialista, që kanë arsimin për kocë edhe licencat për kocë. Mos shkoni në njerëz që ato e dinë se ku e kanë mësuar. Edhe janë njerëz që herë thonë jena fizioterapista, herë mjek, herë kështu e herë ashtu. Do të thotë ju keni parë këto raste edhe në eksperiencë për përditshmëri dhe prandaj përditshmëri sepse sjell që pacienti përplaset kudo. Kam një gjunjë fjalë të mirë për këtë, kam një gjunjë fjalë të mirë për atë. Unë i thamë, lutem gjithkuj, shkonin profesionista, qofshin të ri me eksperiencë, po eksperiencë, por ama janë profesionista që kanë studiu. Kjo është gjaja më e rëndësishme që të kenë studiu dhe të paktën nuk krijojnë probleme. Sepse ka shumë raste që këto pacienta shkojnë gjithkun, edhe ka shumë raste që vinë të dëshpërum për me kërku një ndihmë, për me kaluat fazë ku janë. Sepse është edhe bëhet edhe më vështirë mapa sepse hupin edhe besimin, hupin besimin edhe tek bluzat e bardha. Kjo është një temë shumë e thellë, por hupja e besimit mandaj sjell edhe përkërcimin e situatës tyne, jo vetëm shëndetësore të shëndetit fizikisht, por edhe të shëndetit psikologjik. Psikologjik është shumë e rëndësishme sepse thjesht u rrit stresi, ankthi, shtohen probleme, shtohen kontraktura, çdo gjë pasqyrohet në trup. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që të sensibilizohen njerëzit, kërkojnë specialistat. Specialista ka. Nuk është se nuk ka. Mirë, një mesazh dërgues na thotë, të falenderojmë shumë për këshillat dhe ju urojmë punë të mbar, ju si staf, urime dhe sa më shumë me këto tema që diskutoni. Faleminderit. Për ata që pyesin në lidhje me fizioterapistin, do t'ju japim informacionet përkatëse më njëherë pas transmetimit të këtij emisioni. Unë dua të bëj edhe një pyetje të fundit për Fationin që lidhet me stilin e jetesës. Tashmë do doja të dija se
çfarë këshilloni ju vetë si fizioterapist që mund t'i ndihmoj që të mbajmë sa më larg dhimbjet e shpinës. Ndoshta e keni thënë në mënyrë të përmbledhur gjatë gjithë kësaj, por shkurtimisht, për të rriturit, për fëmijët dhe për gjithë ne, si duhet jetë stili jetesës që të mos kemi këto dhimbje? Stili jetesë duhet ndryshohet përgjithsisht nga gjithë. Stili jetesë që bëjmë ne, standardi jetesa shqiptare, është një stil jetese sedentar. Po. Që do thotë, e thonë me fjalë, shipe, jetë, demele. Po. Duhet rrit aktiviteti fizik. Mm. Para se me shku të aktiviteti fizik, ko bojnë shumë ushqymja. Këtë ushqymja sjell shumë probleme. Duhet me fillu gjithçka tek ushqimi, ushqimi duhet të ushqemi sa ma shneqim, duhet sa ma pak përdorimi i ëndërnave, i mishit, i kripnave, i amelcinave, i sheqerit, pra. Duhet fillu gjithçka tek ushqimi. Mas ushqimit, ajo që duhet bëa, është jetë aktive në levizje, përdorimi sa më pak i makinave, jo vetëm për çështje ekologjie, po vetëm për shëndetin, duhet bëa aktivitet fizik në mënyrë të rregullt. Jo të bëhet ecje, ose ushtrime, ose palestër, një herë në javë, ose dy herë në javë, por ditë pa caktume, po rën, urar, po urar. Duhet bëa diçka serioze që të marrën masa. Ajo që këshillohet minimalisht, po minimumi i mundshëm është që në ditë duhen 30 minuta ecje e vazhdueshme. Sepse dikush më thotë eci ta ndihen. Jo, nuk është se eci ta ndihen kur bën pauza, kur nalesh, kur ulesh, kur bisedon me dike. Ecje e vazhdueshme. Duhet njëkohësisht të mbarohen ato 30 minuta. Një trajshme, fillon në orën 10 ecja dhe mbaron 10:30 minimalja. Sepse trupi gjatë këtij 30 minutësh i kalon disa faza që fillojnë me ngrohjen e trupit, me nxemjen, fillon ndjekja e toksinave, fillon mandej përgatitja e trupit për oksigjenim, sepse fillon të funksionon zemra, ndryshe fillon të funksionon mushnia, ndryshe sepse rritet kërkesa për oksigjenim, fillon ndjekja e ëndërnave, ndjekja e sheqernave, rritja, nëse ky aktivitet shtohet gjatë ta më tepër se 30 minuta, është shumë më mirë për tana moshat. Po, për nuk ka diferencime, 30 minuta minimal është ecja. Përveç ecjes, duhet ushtrime. Ushtrime cilat mund të bëhen në shtëpi, mund të bëhen palestër, mund të bëhen kudo. Ajo gjimnastika që prind ton kanë bërë dikur, ne nuk e kena bërë, edhe nuk e bëjmë. Gjimnastika mjesit ose gjimnastika që kanë bërë para se me fillu punën, ajo është një nga gjërat më të mira që ka trashëguar brezi prindve ton. Që me këto vitet e fundit është hub, por ushtrimet duhet të bëhen sepse minimalja që bën aktiviteti fizik është që paranalon smundjen. Sepse ne jena ba për me leviz, nuk jena ba për me najt një vend. Për atë pun, jena, kena afsi kaq të mira televizijes që ban trupi jonë, sepse unë e thëmë shumë mirë pacientat e mjedin. Ne jena një mrekulli, gjithse cili për nësh jena një mrekulli, por na nuk jena të vetëdijshëm, sepse trupi jonë ka afsi me ba shumë gjana. Edhe trupin tonë duhet me majtë në ato nivele që me mujtë me ba çdo gjë. Afsit e rikuperimit janë shumë të mira, afsit e inteligjencës, e levizjes, shkathësia që kena një tanë, janë gjana që po në qovë se nuk mirë mahen, në qovë se nuk trejnohen, në qovë se nuk kujdesena, këto afsi hupin. Këto afsi hupin edhe mund sjellin problemet, si që përmendëm më herë, trupi ka afsi rigjeneruese, gjithmonë. Trupi përpiqet gjithmonë për të luftu problematikat, pra pun, ne duhet me anëgju ma shumë trupin tonë. Nuk duhet me përpiqet mrim, si që e kena vesë ne shqiptarë që mrim në pikën ekstreme, më kritika. Për me kërku ndim. Jo, ndim kërko shpesh, kërko shpet. Se, një fjalë, por duhet gjithmonë me kërku ndim të specialistat. Gjithmonë të specialistat, aktiviteti fizik. Vrapi, ecja, vrapi, noti, shumë i mirë. Noti është një në sportet më të mira dhe bashkë me atletikën. Pra, duhet aktivitet fizik konstant, jo sporadik. Sporadik, kalqedo, që shkojnë shumë tri kalqedo, është pothuaj se asgjë, sepse ti je prej një faze që je gjithë ditën në pushim, shkon me lojë ndark kalqedo, kalon trupin nga një ekstrem, që je në pushim, në një ekstrem tjetër, pra atë punë për shembull, po përmendin rastin e kalqedove, ka shumë trauma që nollin, shumë probleme që nollin edhe të lojë kalqedo, pra atë punë duhet. Po, që i përmendëm edhe pak edhe ma, më edhe më herë, duhet aktivitet fizik i përditshëm, minimalisht 30 minuta ushtrime, jetë aktive, ecje në biçikletë, e cinë ka vetëm aktivitet, asë gjatë tjetër.
Po t'ju të falenderoj shumë, ishte një kënaqësi biseda me ty si një fizioterapist, por edhe si një ish koleg tashmë imi. Dhe besoj që të gjitha informacionet që sot na dhatë në studion e emisionit të shëndetit dhe këshillat tuaja do të jenë të vlefshme për shikuesit tanë. Faleminderit dhe suksese. Faleminderit për ju. Falenderoj të gjithë shikuesit që qëndruan me ne deri në këtë moment në ekranin e Star Plus dhe mesazh dërguesit tanë, të cilëve do t'i rikthejmë edhe më vonë në përgjigje për mesazhet e tyre. Ju uroj një mbrëmje të këndshme, ne së bashku do të shihemi të mërkurën e ardhshme. Natën e mirë.